Detajet të reja nga ngjarja e rënë në Sheqeras të Maliqit, ku një 43 vjeçar si pasojë e policisë dyshohet se kreu marrëdhënie seksuale me një vajzë 16 vjeçare. Burimet siguruara thanë se policia në pranitë psikologes ka shoqëruar në maternitetin e Korçës 16 vjeçaren për të kryer një vizitë tek mjeku ginekolog. Të njëjtat burime thanë se në shikimin fillestar nga ana e mjekut është konstatuar se 16 vjeçaria është e prekur, por përgjigjen përfundimtare mësuesot ta japin mjekësia ligjore, pasi gjithçka ka kaluar nga ana e policisë në kompetencë të saj. 43 vjeçari së bashku me familjen, bashorten dhe 3 fëmijët jeton në fshatin Barç, pa kilometër larg qytetit Korçës, ndërkohë që ka një biznes në fshatin Sheqeras, aty ku edhe për policinë dyshohet se 43 vjeçari mund të ketë kryer marrëdhënie seksuale me 16 vjeçaren. Grupi i jetimit ka shtrirë më tej hetimet, nisur nga dyshimet se 43 vjeçari ka disa vite që ka kryer marrëdhënie seksuale me të miturën. Policia nga ana e dijeshme është në kërkim të Edison Shemes si i dyshuar për këtë ngjarje. Me Vlut Hoxhalli, daja i Edison Shemes, nuk beson se nipi i tij ka bërë një gjë të tillë, ndërkohë që pranon se Edisoni kishte hyrje dalje me familjen e vajzës. Nipi vinte në punë, punonte, kishte hapur një punë këtu, puniste me këto Lamarina gjera kështu, bente profile gjera kështu. Edisoni ka një djalë në Greqi, me një grua të parë, ka edhe 3 fëmijë këtu. Kishin shoqërore kështu, jo miqësore, shoqërore. Po, kishin një ridalje. Jo, po, kë me grua me të martuar, me fëmijë, nuk dyshoj. Së sa është e vërtet, a ju e di pasë. I bindur, unë nuk e di. Se që bënda ju nuk e di në mënyrë të shetë, po unë nuk jam dini asë për një.